Të ndërruar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi në një analizë asaj çfarë po ndodh me aktorët politik në vend. Kujtojmë edhe një herë për gjithë teleshikuesit shqiptar se prej datës 11 shkurt kanë nisur tashmë protestat e iniciuara nga opozita. Kanë nisur kështu nëpërmjet edhe retorikës apo simboleve të hedhura nga zoti Berisha dhe zoti Meta se ky do të ishte një revolucion i cili sigurisht do të shonte më pas në dorëheqjen e kryeministrit Rama. Një nga çështjet më së shumti të kauzës këtyre protestave është pikërisht edhe çështja me McGonagall, por jo vetëm, në fakt referuar edhe asaj çfarë ndodhi në datën 13 shkurt ku një protesta e deputetëve të Partisë Demokratike vijoi edhe brenda në mënyrë demonstrative me fërshëllima dhe kundërshti. Nga ana tjetër, Komisioni i Etikës ditën e sotme ka marrë të tjera vendime për të përjashtuar edhe 4 deputet. Këto dhe shumë diskutime të tjera, edhe ato çfarë do të parapri deri në datën 3 mars, unë do të kem kënaqësi të diskutoj në studio me zotin Lorenz Vangjeli, ndjes me mbroma. Dhe në Skype do të jenë drejt për drejt me zonjën Briseida Sheha. Me mbroma. Me mbroma, faleminderit. Sheha, me qënë se jeni edhe pak më largë edhe me Skype, sigurisht që të doja që t'ju a jepja juve fillimisht fjallën. Se përket këtyre protestave, synimi kryesor i artikuluar nga të dy liderat e opozitës, qoftë zoti Meta, qoftë zoti Berisha, është se do të vijoj protestat deri në dorëheqjen e kryeministrit Rama, deri në rrëzimin e kësaj qeverie. E ka forcën realisht kjo protest për ta bërë këtë gjë? Mendoj që po, mendoj që ka ardhur koha që shqiptarët sigurisht edhe të ndërgjegjësohen që kjo është e vetmja formë, që ne të kemi të paktën mundësi që në këtë vend kemi zgjedhje të lira të ndershme, që të kemi të paktën mundësi që të mos vazhdojmë të që vota të blihet, të abuzohet me votën siç është bërë deri tani me fonde publike. Besoj që protesta do japi mundësi këtij vendi që një herë mirë të hyjë në një palë zgjedhje normale dhe ata të kenë mundësi të votojnë, sepse normalisht ne nuk pretendon, dhe opozita nuk pretendon që mos ketë proces votimi, kështu që ne edhe në zgjedhje do marrim pjesë, në gjitha proceset e votimit dhe zgjedhjet parakoshme do sigurisht do marrim pjesë, por duhet të arrim, si opozit duhet të arrim që shqiptarët kenë të pak të mundësi të kenë një proces normal, ku ata të votojnë të lirë, dhe jo të blihen e të shiten si tregu gjithë gjallë, se kur kanë blehë me goni këllëta, ne tu s'na pas kanë problem të fare. Kjo është ajo që ka mendoj sigurisht protesta pa tjetër, sepse në këtë vënd besoj duhet ketë edhe një funksion tjetër, dhe kjo është mendimi një personal. Në këtë vënd duhet ndërgjegjësohet jo vetëm majoranca, jo vetëm kryeministri, por në këtë vënd duhet ndërgjegjësohen dhe ato sisteme ose ato shtyllat demokracisë, që nuk mund të mbajnë peng procese të tilla si që është procese registrimi Partisë Demokratike, dhe nuk mund të bëjnë të palë, apo të jenë si një këmbalet si shërben kësaj majorance për të qëndruar ende në këmbë kotë në mënyrë fiktive. Tashmë ne kemi një kryeministër i cili ndërkombëtarisht është etiketuar si një korruptues, si një zyrtari shumë të lartë i një institucioni shumë nderuar siç është FBI. Megjithatë, a ishte kjo kauza apo po themi pikërisht po themi kauza më e madhe që mund të ketë opozita për t'ia kërkuar në mënyrë imediate zotit Rama dorëheqjen? Nuk ka ndodhur më parë çështje të tjera të cilat mund të lidheshin me afera korruptive apo me interesat të drejtpërdrejta ndaj qytetarëve shqiptar të cilët janë abuzuar nga kjo qeverisje? A ishte kjo maja, po themi kulmi i icebergut? Dëgjo, ne kemi u bë shumë kohë, të paktën dhe unë personalisht do bëra shumë vite, po dhe opozita u bë goxha vite që ne vetëm denoncojmë afera. Dhe mos flasim shumë gjatë, sot Bashkimi Evropian ka futur sërish në listën gri të vendeve të cilat nuk kanë transparencë fiskale dhe ku problemi kryesor është pastrimi parave, për futëm në listën gri të pastrimit parave. Pra e jemi në ato 18 vende të cilit quhemi në pozicion e gri për shkak të mungesës transparencë fiskale dhe parave të zeza që qarkullojnë në këtë vend. Kështu që kalojmë nga vitin vit, nga vitin 2015, për herë para rritëm që administrata fiskale, tatimori e flas, të hynte si vetëm institucion bashkë me administratën, me departamentet e administratës publike, që ishin institucioni që ishin gati, përgjithsisht gati për të hyrë në Bashkimin Evropian. Dhe sot kjo administrate futë Shqipërinë në një listë gri, dhe kjo është shumë skandaloze. Ajo që ka faktoj dosja me McGonagall, është ajo që ka kishim kohë që e thoshim si opozitë, sepse në momentin që ti
bën korrupsion me ndërkombëtarët. Momentin që ti arrin në këto nivele ku të ndikosh për goditjen e opozitës dhe mund ndikosh dhe për shumë gjërat e tjera dhe këta ndërkombëtarët që bëni sikur nuk i shikonin shumë gjëra, mos harrojmë marrëveshjen e 5 qershorit që po këta u shkel, u ndryshua kushtetuta, u ndryshua kodi zgjedhor, u ndryshuan rregullat e lojës mes të lojës, mes të zgjedhjeve dhe askush nuk fol. Ne kemi folur për çështjen e inceneratorëve që janë qindra miliona euro. Mos harroni që flasim për portin e Durrësit, mos harroni që kemi folur për çmimin e banesave të Tiranës. Po, janë shqetësime të qytetarëve, pa diskutim, sidomos kur flasim për... Jo, këta janë shqetësime, Matilda, këta janë shqetësime të gjithëve ne. Mua ndoshta më vjen keq se u bëm kaq vite që flasim dhe ndoshta ky lloj kriminalizimi që ky individ edhe kjo rilindje i bëri këtij vendi, dhe ndoshta deri dje njerëzit nuk e kuptonin se diku se në një administratë që një ndër tre persona në Shqipëri punon në administratë shtetërore, se kjo është atë për 30% e shqiptarëve punojnë në administratë shtetërore, në qoftë se mendonin që hasë një çik lekë korrupsioni po i mbante, këta që kanë lënë biznes që deri dikur ishte i pastër, sot nuk kanë lënë biznes që nuk ka hyrë leku i drogët e leku i pisë, leku korrupsioni që po paguhet, do të prodhojnë një ekonomi që do kemi fatalitete shumë të mëdha në vimësi. Ne nuk do jemi gjatë gjithmonë në këtë, se dhe kjo lavatriçja funksionon, se ku mbi ngarkohet e lavatriçja, bllokohet e lavatriçja dhe aty do katandisemi shumë, po shumë keq. Në një vend që ka vajt kilja djathit 16.000-17.000 lekë, më keq se kilja mishit, në një vend që po të shkosh në gjitha të regjet, ka rënë konsumi e të rëgojnë dhe shifrat që ka rënë konsumi dhe ka rënë sasia, dhe është një qeveri që as paketa nuk dha, për pandeminë dha shqiptarëve 18.000 lekë të vjetra dhe besoj gjithë ne që kemi kaluar Covidin, unë e kalova edhe para 3 javë ishte familjarisht dhe sigurisht ajo kosto nuk është 18.000 lekë të vjetra, se nuk po të del më të blesh paracetamolin me 18.000 lekë të vjetra. Mos flasim për cilësinë e ilaçeve, ka pafund gjëra që ne vazhdojmë të flasim. Po përpara se ne çështja me Gonigël, po tregoj që ky individ është në gjendje të deportojë atje ku s'duhet tashmë. Me gjitha të t'japim pak fjallën edhe Zotit Vangjeli për t'kuptuar edhe pse jo një opinion të ti. Të protestosh është një drejt legjitime e kujdo dhe proces demokratik apo jo. Qështja është që mes të tjerave Zotit Vangjeli ne kemi parë shpesh protestat të zhvilluar nga aktora apo ka të ndryshme politike në vendin tonë, shpesh të pashta, shpesh agresive edhe të dhunshme dhe asnjëra nga këto protesta nuk rrëzoi një qeveri apo jo, gjithnjë ka qenë vota ajo që ka qenë dominuesja. Si keni parë ju së fundi protestat e rinisura nga opozita? Në kohë normale, normaliteti duket si çmenduri. Të vesh bast mbi protestën dhe të presësh që ajo të jetë mjeti për të ndryshuar qeverisje, është diçka më shumë se autosugestion. Protesta është një nga halkat, por jo e vetmja. Protesta radikalizon militantët e të dyja palëve, por nuk jep rezultatin e duhur. Aq më tepër kur edhe vet protesta deklamon një arsye, një objektiv i cili dëshmon distancën, hendekun, humnerën e thellë mes pritshmërisë, mes premtimit dhe pritshmërisë dhe realitetit që verifikohet. Shto këtu dhe faktin që nuk arrihet masa kritike e njerëzve në shesh, kjo e kompromenton edhe vetë këtë instrument. Për protestën mund të thuhet që është palestra më e mirë për demokracinë, për të forcuar demokracinë, antibiotik, vitamin, është një këmban alarmi për rizgjim të qeverisjes, por ajo nuk mund të pengoj votën. E parë në nivel më të gjerë të që duke unë gritur mbi emocionin e rastit, atë që ta jeptur më në shesh egzaltimi e këshu me radhë, shikojmë që kjo lloj distancë është gjëja e madhe. As qeveria nuk përmbyset, as kryeministri nuk largohet, dhe as pritshmërit nuk realizohen. Shqipëria më shumë se nevoj për një opozit radikale, ka nevoj për një opozit normale. Më shumë se sa një opozit që vetë mohon dhe sulmon, ka nevoj për një opozit që pohon.
Sepse edhe sikur, sepse edhe sikur tabloja e vizatuar nga opozita, në të cilën ka shumë element real. Po. Shumë element të vërtet, duke nisur që me korrupsionin endemik tashmë të përhapur gjerësisht në shoqërinë shqiptare. Me ato gjërat të cilat ne i shikojmë, po thash edhe një herë, nga që anormaliteti bëhet normalitet, nuk bie në sy, që nga problemet e panumurta dhe shkaqeve që i jep vetë qeverisje, që nga një administratë e cila ka filluar të ngjaj çdo ditë më e demotivuar dhe e motivuar për të qenë një nga filtrat e një pasnjëshëm ku rrjedh paraja e korrupsionit. Pra duke thënë këtë, që është vetëm një rande pan e monedës, sot vazhdon të mungoj oferta kusht tjetër. Që do të thot, e thjeshtuar në maksimum. Mm-hmm. Dakord, kjo qeveri duhet ik, por kush do të vi? Ja. Oferta është po e njëjtë. Oferta është sërish Sali Berisha. Opozita nuk ka dhënë përgjigje për dy pyetje, ose ka dhënë për gjysmën e tyre, por jo të sinqert. Çfarë do të thot? Cili do të jetë kryeministri i nesër? Mm-hmm. Sali Berisha. Përfshi edhe vetë Sali Berishën, askush nuk beson, edhe nga mbështetësit e tij më të ngushtë, që Sali Berisha ka shans të bëhet më kryeminist, shans teorik dhe shans praktik. Është si ajo historie kur mbasi ndodhi dikujt diçka dy herresht dhe i premtohej që kjo gjë as nuk quaj, as nuk numërohej, erën e tretë vajti vetë dhe tha, po më erën e tretë quhem. Kështu që nuk ka një herë të tretë Berisha. Kjo është e para. E dyta, pavarësisht mohimeve të vazhdueshme, ne sot, sërish një element që është i një rëndësie të dorës parë, ne nuk kemi një listë me emra nga radhët e opozitës, të cilët nesër do të prezentoheshin si ministri i brendshëm, si ministri i arsimit, si ministri i shëndetësisë, e kështu me radhë. Pra, nuk kemi një ofertë konkrete që ti ballafaqohet qeverisjes së Edi Ramës. Në rastin më të mirë, ngjajnë si fotokopjet e njëra tjetrës, në rastin më të mirë, thashë, sepse është po e njëjta supë e ricikluar dhe ngrohur vazhdimisht, fotokopjet të njëra tjetrës, identikitet të ngjashme, dhe një lloj si ato kukullat ruse, ato matrioshkat i njëri del tjetrit. Pra, e thënë me fjalë të tjera, publiku, se duke sikur, pavarësisht se flitet gjithë ditën në emër të publikut, këtu bëhet fjalë për interesin ne dhe fatet personale të ca pak individëve. Oferta që i jepet publikut është i dëshmohet që ky shiu të lag, ndërkohë që i afrohet një breshër i deklaruar dhe i provuar dhe dje që edhe të vret. Pra, ju po thoni që liderët e opozitës... Që do të thotë që aksioni pa? I ndërmarë pa këto element, duke u marë me thelbin e ti, pra me synimet e vërtet atë të ca pak njerëzve që janë atje, në fakt është hipokrizi. Dhe nuk ka gjasa të ndiqet nga shqiptarët. Shqiptarët do të vazhdojnë të refuzojnë gjithmonë e më tepër në progresion aritmetik e gjeometrik këtë qeverisje, sepse ndihen të papërfaqësuar, por nuk do të pohonin në asnjë rast, së paku deri tani, ofertën e opozitës për të ardhur në qeverisje. Për ballë kësaj, e thjeshtuar, është do tentoj të thjeshtoj në maksimum. Shikojmë një makineri elektorale të socialistëve, e cila është vënë në funksionim. Nga Tropoje e Shkodra në Veri, në Sarand, po thuaj se Partia Socialiste është për gjithë kohës në. Shto këtu dhe avantazhet që asaj japin, qoftë qenia në pushtet, qoftë determinimi total i pushtetit lokal, qoftë edhe elementet të tjerë të cilat opozita jo pa të drejtë i përmend, paraja e pisët, aktivizimi i elementëve apolitik në këtë histori. Pra në të gjithë të kohë, ndërkohë që ne kemi një takim elektoral me datë 14, që është ndeshje politike, jo zgjedhje administrative thjesht, opozita tenton të nxjerrë njerëz në shesh për të bërë atë gjë që ndoshta me një gjuhë tjetër do thuaj, të tentosh të hedhësh ujë të mbyturit.
Opozita e ka të mbushur mendjen që është kështu. Militantët e kanë të mbushur e sa e kanë të mbushur mendjen që është kështu. Nuk shton absolutisht asnjë gram tjetër. Ky presion që bëhet nga rruga mbi qeverisjen, përkundrazi. Ato skena që shikonin në rrugë. Apo qoftë edhe shifrat jo sipas pritshmërisë së mitingut të shtunës apo të hënës në fundjavë, domethënë. I japin në të kundërt asaj që besohet nga lloj-lloj budallësh në Tiranë, i japin oksigjen majorantës. Çfarë duhet të bëjë opozita? Krejt të kundërtën, të sillet normalisht, të zjeroj sa të mundet hapësirën e saj të influencës, të shëm gardhet, të zëvendësoj gjaketat e vjetra, të cilat nuk thon absolutisht asnjë gjë më shumë sa ato që thoshin dje socialistët, dhe të tentoj të rrëfej se çfarë mund të bëj ajo ndryshe, jo çfarë kanë bërë keq këta. Shehaja, është kjo mundësi? Për ta bërë? Është menduar që opozita të ndje këtë mekanizëm? Unë e dija, e dija shumë mirë, me shumë mendje zotë Evangjeli. Unë nuk e dija që ishim të mbytur, po të garantoj Lorencën që jemi as pak të mbytur. Tani, zotë Evangjeli tha disa pika. E para, do të kuptoj një gjë. Protesta është vetëm një komponent i aksionit opozitar. Dhe Lorenci që gjithë kohës fliste për normalitet, por unë nuk e di kujt ja kërkon këtë normalitetin, kur kemi një parlament që sot dolën pamjet e PS-s në vitin 2006, si frynde birbilave e këtej andej, i pamjet në gjithë parlamentet e botës që ka situata tensionimit të atil dhe nuk është përjashtuar askush. Në tre javë parlament janë përjashtuar 20 deputet të opozitës. Në një parlament që ty s'tjepet e drejta për të folur. Në një parlament që ti kërkon mocion me debat, të marrësh në pyetje kryeministrit dhe kryeministri nuk vjen, por thot nuk merrem unë me atë kopshin zoologjik atje. Në një parlament kur ti kërkon komisionet i morë dhe del kryetari Partisë Socialiste dhe thot nuk e bëjnë komisionin e timor, se kam dërmën të ndryshoj qik ligjin unë, dhe mbas ndryshoj ligjin unë, do bëj komisionin e timor. Kësa i thonë Matilda, mos paguj taksa ti, se ka ndru menje e dikush që pas 3 vjetës do bëj ndrimin e taksave ligjit, prit ndrimin e ligjit taksave dhe pas taj fillo paguj taksa. Këtë po thonë ata zotrin, pra nuk zbatojmë ligjin që është ashtim puqi, po do t'a bëj kjo një dit edhe mbasit t'a bëj aji, do kujtohemi ne. Unë nuk e di ku i ka gjetur zotë Evangjeli për i qëmërit që pas kemi patur ne në protest, për i qëmërit e protestës shtunës ishën të gjitha të plëcuara, fakti që korik nëntor, ashtu qoftë, edhe shkurt, protestat nuk pa urdo? Ashtu qoftë, nëse ju i konsideroni të realizuara për i qëmërit në regu. Unë nuk ju ndërhyra. Ju të gjohame shumë mëndë dhe kam bajtë të shnime gjatë kohë që flisim. Gjithësësi, po. Protesta pati sukses. Unë shikoj problemin tek vetja, sepse po të më kishe dëgjuar me vëmendje, tani do thoshe tjetër gjë. Ju kam dëgjuar me shumë vëmendje dhe të garantoj, kam mendjen plot, nuk ka nevojë të them gjëra tjera, do them atë që mendojnë që duhet të them. Protesta në pjesëmarrje pati shumë sukses, kështu që opozita në një anormalitet të tillë, normalisht do të kryejë të gjitha proceset. Dhe mos harrojmë, që ky është një vend që ne dimë demokracia ka disa shtylla, ky zotria ka marrë legjislativ, ekzekutiv, gjyqësor, sepse ne shohim që mbahet ku ta diun e Kleva Kondi në Burg se i pas ka paguar një hotel Mirel Mërtiri apo ka një email komunikimi dhe Arben Ahmetaj, bredh rrugëve i lirë, bredh sa nga Dubai, në Zvicër, në Gjenevra, në historira bën pushime, dhe pse i kanë dalë me okë hajdu të rritë, kupton? Dhe vazhdon, drejtësia nuk bën asgjë. Kështu që e ka marrë dhe drejtësinë zotria, ka blerë edhe mediat zotria, atë shoqërinë civile që duhet të ishte timoni, që duhet të mësonte shqiptarëve se çfarë duhet të bënin, e si duhet të ishin më qytetare, më demokratike, duhet të kishin liritë të tyre, të kuptonin që politika është aty se vendosin qytetarët, jo se vendos politika. E quajti rilindjen makineri elektorale, PS-ja ka qenë dikur makineri elektorale. Tani makineri kaçanikësh, që kape vit, ne jam mësuar që duke dëmbajnë pushtet shu duke vje dhe duke bërë presion njerëzve. E shpopulluan dhe këtë vënd, një pjesë e mirë e shtresës intelektuale këtë vëndi po i largohet dita ditës, dhe më thare shtresa mesme është shtres e cilë a kare... Një ndërhyrje të lutem, është më rëndësishme në këtë piku i jemi ne të evidentojmë për gjatë gjithë kohës të problematika që edhe vetë qytetarët shqiptar i shohin dhe i ndjejnë në kurrizin e tyre, apo të krijojmë alternativë, një mundësi për të ndryshuar këtë.
për t'i dhënë një besim, për t'i kthyer besimin qytetarëve. Në momentin fundit që kisha lënë. Po. Kështu që po në radh part themi njëra atë që është fakt. Sepse në Itali, në Greqi, në Amerikë, në Bullgari, në Rumani, në Turqi, në Rusi arrestohen njerëz që burgosen shoqëria civile, burgosen gazetarët që bëjnë misionin e tyre, këto vënë gazetarët edhe shoqëria civile blihet, e kupton? Dhe pastaj kërkojnë llogari politikës, politika aty ku duhet, po besoj shqiptarët, thomos ne që kemi mundësi të flasim, ne kemi mundësi të shfrytëzojmë hapësirat publike, ta marrim njerat pas qyrës, të shihemi njerë përpara pas qyrës dhe pastaj të vazhdojmë të flasim, sepse unë sot prisja dhe unë jam nga ata përkas asaj shtresë që mendoj që politika qoftë majtë gjatë kushdo qeveri, në momentin që gabon, populli duhet protestojë dhe qeveri duhet larguar. Nuk e gjen asgjë, më mirë të humbasim 3 milionë euro, 10 milionë euro, sesa të vihemi në një dorë, në Matilda unë kam mbyllur një dosje sot. Investigimi, një kompani e lidhur me një pushtetar. E hapur kompania prej 3 vitesh, vetëm kjo kompani i ka vjedhur 10 milionë dollar shtetit shqiptar. Një kompani. Kam 42 të tilla në listë. Vetëm një kompani, dhe flas niveli ulët zyrtarë, nuk po flas të këta uqrit, se këta janë hatara më të mdaja. Sa për ofertën politike, unë nuk e di se si mund të krahasosh Belin Kılıçi me Erjon Velin, nuk e shoh fare në horizont se si mund të krahasohet një djalëri i papër lyer, një djalëri që ka thyer Hersin Tiranë, sepse këtu alternativa nuk është Berisha. Alternativa është Belindi, është Iglicara, është normalisht Luciano Boçi në Elbasan, është Bert Malaj me Maliaj, njerëz qytetar, njerëz që i kanë shërbyer qyteteve tyre, njerëz të shkolluar, njerëz të pa akuzuar, njerëz që kanë një background shumë të mirë, që që në qofë se më do flasim për alternativën, duhet të fillojnë të japim çik hapësirë alternativa, po kur bëjmë dhe flasim tërkohës, Berisha, a thu se ne tjerët aty jemi kote dhe nuk quhet gjitha i një gjitha njerëz që ku të themun Jolja Hysa, Eno Bozdo, e plot emra të tjerë, Floida Kërpaçi, Erisa Xhixho, se mbase mund të duken të vegjël dikujt, mbase të duken statura të mëdha si tigri edhe si tërmeti, po më mirë këta individ sesa një tigër intermet që vjen dhe masakron këtë vend nga mëngjesi në darkë. Dhe ne jemi sot këtu një vend në 2023-shin që s'kemi asnjë shtyllë demokracisë. Ky është problemi. Unë personalisht luftoj për këtë gjë, që nëse dhe media të jetë lirë, po dhe shoqëria civile të ketë mundësi të dalë atë të protestojë dhe kur marrin në projekt dalin dhe zdihen edhe kur dolën për çmimet e Ilan Kokrën në namin. Por në finale, mos harojmë një gjë, se kur ne bëjmë analizën e politikës, ka edhe diçka, politika prapë mbush atë sheshin. Shoqëria civile jo, individ të tjerë jo. Pra, duhet të bërë një analizë e mirë, një analizë e plot për këtë vend, ku jemi, ku nuk jemi, dhe duhet të fillojmë edhe mundësisht në publikisht, nuk kemi se temi vetëm Berisha, po temi dhe njërë dhe Belindi, për shumë, po dhe Luciano, po dhe Igli, po dhe Albana, po dhe shumë njërë, po dhe Brisida, po dhe Irisa. Pra, të fillojmë të artikulojmë të emrat që janë atje të kohë, që kemi marrë dhe kanë marrë këtë riskun për të luftuar për balë sekë makinerie, se mos arrojmë, unë investigojnë senatorit kërcënohem, shkojnë prokurorisën kërcënohet familje, kam një vit e gjysmë prokuroria, rrezik kam bërë dosje, nuk ka bërë asnjë veprim as ka sjellë asnjë letër. Po në qoftë nëse del në rrugë, zonja Sheaj, në protestën e datës 11 shkurt, sigurisht që të gjithë hamendsuam, spekuluam ose menduam disa skenare, variante të ndryshme të skenareve që do të ndodhte në atë protestë derisa ndodhi faktikisht. Në fakt, ajo çfarë munduam të kuptonim ishte pikrisht çështja me Gonigull. Ju përmendët zotin Kılıçi, një sër emrash të tjerë pa diskutim i vlerësojmë dhe nuk jemi këtu për t'i paragjykuar. Por pikrisht se jemi në prag të zgjedhjeve të pushtetit vendor të 14 majit. Mos ndoshta duhej që kauza e me Gonigull edhe artikulimi me nota të forta në parlament për video erotike të zonjave të parlamentit mund të spostoje për një moment të dytë? Dëgjo, dosja me Gonigull, unë nuk e kuptoj pse shihet në këtë mënyrë kaq të cekë, domethënë. Nëse lexohet dosja, kuptohet që ne kemi një kryeministër i cili në këtë mënyrë korruptive ka lobuar për të sulmuar opozitën. Dhe kemi kaq kohë që të kemi themi trafik ndërkombëtar, njerëz që blihen, ndërkombëtar që blihen. Pastaj për këto të folurat e zotit Berishit nga që kanë shqetësuar shumë taulan të balla, me shok atje, po të shqetësuashin kur sulmuashin edhe ne tjerët për shembull, që kemi qenë
edhe pjesë asaj partie, dhe jemi sulmuar më shumë nga taulanti me shoke, kupton? Sa për Belindin, sa harruat tënde Ilir Ali Mehmetin, ka djemë të shkëlqyer dhe vajzat shkëlqyera që meritojnë të flitet për ta, e të promovohen ta, po sigurisht ne nuk kemi para të blejmë as portale, as hapësira mjedisore, as të ancho, media, as të marim OJF-ra që bëjnë dhe mbledhin artistët në Tiran, si kemi këto mundësit ne, kupton? Dhe kjo është mënyra se si ne kemi vendosur të bëjmë betejën tonë, me këtë pamundësinë përballë këtij regjimi, por me besimin deri në fund se do ta mundim të regjimin. Unë nuk kam se të bëj bëdhun protest dhe të jap një mesazh në dorë Tiranës, atë po pret. E Tirana dhe Rilindja thotë ja, Saliu i 96 dhe i 97, jo. Jemi të gjithë një brez i ri që po ecim me mendimet tona. Belindi në Tiranë të paktën ne po bëjmë një fushatë shumë të mirë. Jemi përditë në terren, sepse nuk e kemi mbulime mediatike, si u thash. Përveç 2-3 mediave të tjerët jemi totalisht bllokuar. Nuk e kemi mbulime mediatike, po jemi atje në terren përditë dhe e shohim shumë mirë urrëtitjen. Urrëtitjen që ka për këtë individ që quhet kryetari i bashkisë sot. Ne jemi të bindur që do ta dalim ja kështu. Duke vazhduar, duke çuar kallëzimin në spak, duke bërë betejën tonë në parlament, duke bërë betejën në protest, duke shfrytzuar të gjitha dhe kanalet ndërkombëtare, ne do informojmë komunitetin ndërkombëtar për çdo dosje që ai kishte lulzimi i opozitës, nuk i harronte këto detaje, i çonte atje, se Erjon Velia mos harron çoi Griseldën. Për sa kanë harruar akoma ndërkombëtarët Griseldën që u përdhunu. Dhe mos harroni, jemi në një vend ku një individ gjen 50 kg tritol, i ia vë një hoteli të tërë atje dhe imagjino se ç'ndodh në Tiranë, e si gjet arma, e si lëvron droga, e si lëvron lekupisët. Kështu që përpara se çaj mallin dhe të gjatë gjithë kohës të akuzojmë opozitën që gjeka e pa aft, do jetë mirë ai njëherë themi njëherë këto gjëra, të dakordsojmë dhe pastaj Shqipëria e ka të sheshen e lirë, opozita të shtunën, shoqëria civile apo njerëz tjerë të dielën. Ne jemi këtu të hapur dhe të mësojmë si bëhet opozitarizmi më i mirë. Nuk kemi kështu lloj kompleksesh. Benxheli, në fakt duhet të theksojmë një detaj që duket se është problematik. Janë 20, rreth 20 deputet cilët janë përjashtuar apo pezulluar nga parlamenti për shfaqje të ndryshme të opozitës. Mirë po, duke përjashtuar në mënyrë të vazhdueshme për çdo lloj arsye, për çdo lloj shkaku, çfarë ndodh me atë parlament? Ne them kështu, nëse abstrahojmë në kohë, lajmi juaj sot, sepse e kujtoi dhe zonja Shehaj, mund formuloj balla, braçe, shalci, stërka i klosi u përjashtuan edhe njërë nga punimet e parlamentit. Arsyeja i frynin bilbili. Fjale vjen. Ndaluan zhvillimin normal të seancës. Nuk ka asnjë diferencë kjo që pëndodh sot me atë që ka ndodhur dje. Gje lig dhe e keqe e gabuar dhe faull politik ishte ajo që ndodhe dje. Sa më shumë është sot sepse kanë kaluar 10-15 vjet ku mendoj që dhe politika do të emancipohej. Përjashtimi i deputetëve, përjashtimi i deputetëve nga seanca nuk është shenjë force, përkundrazi është shenjë dobësie. Nuk është shenjë triumfi, por është shenjë disfate. Dhe socialistët që kanë ndarë mendjen ta bëjnë një gjë të tillë, paralelisht me demokratët që tentojnë të delegitimojnë parlamentin në mënyra të ndryshme, gabojnë. Por në këtë rast, faji më i madh është i atij që është më i fortë, që është majorancë e më radh. Ka një reflektim të asaj bindjes së Edi Ramës tashmë, që nuk është se shumë larg të vërtetës, kur i drejtohet atyre edhe në mënyrë fyese, kopsht zoologjik, reflekton qëndrimin e Edi Ramës, i cili po tenton të ketë një distancë etike dhe higjienike me parlamentin, dhe është një dëshmi e dy fakteve edhe më tronditës e kaq. Niveli atje ka filluar të duket tani, të bëhet gjithmonë e më i qartë, që është totalisht larg përfaqësimit të shoqërisë shqiptare, është totalisht nën nivelin mesatar të shoqërisë shqiptare, pra ne ndihemi të papërfaqësuar nga ta, dhe tjetra është që ndryshimi i raporteve, është një shenjë ndryshimi i raporteve mes pushteteve. Në qoftë se deri dje, sepse ne zakonisht në bëm përshtypje e gjë që bërtet më shumë,
flitej shumë për mungesën e sistemit të drejtësisë, si një pushtet i tretë që do ekuilibronte dy të parët, të korruptuar, të korporatizuar, e kështu me radhë, dhe u desh një reformë e tërë në drejtësi me idenë, si që thonë Tiranësit, për të vënë në isla. Sot ne kemi një tjetër institucion nga më të rëndësishmit, në mos më i rëndësishmit në një republikë parlamentare, që është parlamenti, që nuk funksionon. Parlamenti, një lloj si dje, edhe sot është shtojtë e qeverisjes, e ekzekutivit. Parlamenti që prodhon qeverisjen teorikisht, si kundër urdhëron kushtetuta, me një herë shndrohet në shtojtë të ekzekutivit, kryesisht të shefit të ekzekutivit, për t'ju bërë edhe një krasimin. Kështu ishte dje një noter, pa fjalë, pa zhurmë, pa andralla të shumta, i vullnetit të Zotit Berisha, kështu është edhe sot. Pra, që ta kuptojmë gjën në thelbë. Nuk mund të kërkohet nga ky celular që të jetë autobus unazë të të çojë nga një vend në tjetrin. Edhe nga ky parlament, me atë përbërje që ka, nuk mund të kërkohet ndonjë. Më shumë, këta janë. Dhe këta i kanë zgjedhur. Nuk i kanë zgjedhur shqiptarët. Shqiptarët thjesht kanë firmosur vullnetin politik të 3-4 njerëzve që kanë bërë listat. Kaq asgjë tjetër. Kjo është e para. E dyta, ka një taktikë të opozitës sërish për të cilën pak flitet, sepse kur gjëmojnë daullet, zakonisht violinat nuk dëgjohen, për delegitimimin në parlamentit. Është taktik, është strategji, dhe një kurth në të cilën majoranca po bie. Po bie majoranca në kurth? Po bie majoranca në këtë kurth, apo po sepse mjeti, ngre majoranca në këtë kurth? Sepse mjeti që po përdor majoranca duke përjashtuar deputetët, është bumerang që i kthehet më pas. Dhe nuk bëhet fjalë për largimin në harkun e më pak se një muaj të 20 deputetëve. Bëhet fjalë për disa dhjetra dhe qindra mira shqiptarë, sepse mbas çdo deputeti mirë apo keq, teorikisht sëri, po ju them edhe një herë, duhet të qëndronte zëri i 10.000 e kusur frymëve të votuesve shqiptarë. Dhe ky lloj shkopi që përdoret ndaj opozitës është moralisht i padrejt, politikisht i dëmshëm. Dhe unë shpresoja shumë që do të kishte reflektim, e sot më thjesht më trishtoi edhe më tepër se shikoj si një hallk më tepër në këtë histori. Në parlament nuk është thjesht ballafaqim shqiptarësh. Një parlament dhe raporti mes majorancës dhe opozitës jo thjesht teorikisht, por dhe moralisht. Dhe të duhet të ishte që opozita të ishte vesh që të dëgjonte, dhe opozita goj që të fliste sa më shumë, dhe jo anasjentas. Janë përmbysur të gjitha këto, dhe ne tani po shikojmë të projektuar qofte dhe në atë sallë, pjesë të krizës son. Krizës son të papërfaqësimit. Gjithë shka thua, gjithë shka shijet, janë detaje. Këtu luhet për fatin e ca pak njerëzve. Diçka më pak se një dyzin, më pak për fatin e atyre që vendosin mbi fatin ton, një lloj si Big Brother dhe ne të gjithë rrotull komentojmë ata. Po të paktën Big Brotheri ka 15 veta, këta janë më pak, dhe dim që mbaron pas 3 muajsh dhe pastaj harrohet. Kurse këta kanë 30 vjet që vazhdojnë po të njëjtin pentagram. Lart dhe poshtë. Kush është poshtë, i ngre vetes një piedestal moral të cilin nuk e meriton, kush është lart i duket si kur është dy gishë poshtë diellit vetë. A kemi fuqinë, Vangjeli, pra po flasim për qytetarët shqiptarë, në përmjet votës dhe drejtës së tyre legjitime të krijojë elita të reja? Një nga krimet më të mëdha që është bërë në këtë vend, një nga krimet që të revolton më shumë, pjesët të cilit, aksionerit së cilës, jam edhe unë dhe shumë kush nga ne që ka mundësin të dalë dhe të flasë, është projektimi i fajit tek qytetarët. Dëgjon sot, ditë e natë, me zë të plot, thellë gjithkush, që thot, shqiptarët e kanë fajin, popull dele, zngrien, zbëjnë, su ngrita ai, bashkë me ca shakarat të tjera të cilat vlen diçka më pak se 20 qindarka. Jo, nuk është kështu.
ka një protest shumë herë më të madhe se ajo që u patë të shtunën, se kjo që ndodhi të hënën, se ajo që pritet të ndodhë nesër, se të gjitha protestat e marra së bashku, që është protesta e të heshturve. Ka një fash gjithmonë e më të gjerë, që refuzojnë të majtën, po nuk duan të dëgjojnë as për të djathën. Dhe këto janë dy konvencione, se s'ka as të majtë as djathë. Në kuptimin klasik të ndarës, kjo nuk ekziston. Një fash e gjerë qytetarë shqiptarë që i refuzojnë të dy, sepse ndej, thashë edhe njërë, të papërfaqësuar. Po në këtë mënyrë, si që po shkonë, edhe sikur tre shqiptarë të vetëm të shkojnë në votime, pushtetin dhe të gjithë pushtetet, si ka ardhur puna, do t'i marrë që do marrë dy vota. Pa. Dhe dy individ të vetëm, thashë, do të vendosin për fatin e gjithë se cilit prej nesh. Unë po them edhe njëherë, mungon realizmi, ka një qeverisje e cila është e shkëputur nga realiteti, ka filluar të besoj lajmet që prodhon vetë në televizion, dhe që e mendon Shqipërinë se është Zvicër, ka dhe një opozitë e cila beson se të gjitha frustrimet e saj janë realitet, dhe gjojnë lajmet që kanë apo zërin e tyre në kasetofonat e makinave luksoze që shkojnë në shtëpitë e tyre të pushimit, totalisht të shkëputur edhe ata nga realiteti, dhe besojnë se pa ta Shqipëria është një agjenci e madhe funerali, ndërkohë që është krejt ndryshe. Thashë edhe një, distanca mes qytetarit dhe politik bërjes po bëhet e frikshme. Dhe me qënë se ne Shqiptarët, si Balkanas, me kokën në male dhe me këmbët në det, zakonisht nuk jemi shumë të përmbajtur. Ndryshe nga sa besojnë, nuk jemi as shumë tolerant. Ndryshe nga sa do të donim, nuk jemi as shumë njerës i dim të falim. Përdorim ekstremin, do më thënë levizjen e pendulit. Shkojmë nga një ekstrem në ekstrem. I kemi bërë këto gjëra. Dhe unë them, e sho dhëndë zotit ta kem gabim, po e shikojmë me frik. E shikojmë me frik këtë loj polarizimi, këtë loj tensionimi që bëhet. Thashe dhe njërë, jo për halin e tyre, jo për problemin e tyre, po për me frik halin për qytetarët? E më pak, jo, për atët që ka mund të ndodhë nesër. Në që kuptim? Tani, historia jo në këtyre 30 vjetëve ka rëfyër që ne shkojmë shpejt edhe në ekstrem, këtë po ju them. Dhe shpesh mund të ndodhë. Pa e do t'ishte një moment fatal i përsëritjes së historisë, dhe mos në gjarjeve dhe unë po i trembem pikërish kësa gjëje, gjarët 96-97. Sepse ja pra të them, pra, sepse di, i njojmë të gjithë, janë brënda gardit të Big Brotherit tonë politik, që presin, ndërojnë, shpresojnë, që të ketë edhe gjërët të tila, në basmeje qameti, thonë të gjithë, apo qameti është kur nuk e amund në qeverisje. Shehaj, një komend, se gjithë një në fakt edhe për para se të mbaj protesta e datës 11 shkurt, arsyeja se, dhe më thënë, që u konfuzuam të gjithë dhe të kryoj një lojë të mnaje, ishte përdorja e tokë fjalëshit revolucion apo mosbindje civile, dhe ajo shpesh në deluzionoj edhe në aktheu në ndoshta në ngjarje të trishta për vendin. Matilda, mos u tërën, nuk ndot. Dhe mosbindja civile ka disa forma. Mosbindja civile është mos paguar dhe taksa përshë. Një formë, themi. Bojkoti që mund të bësh tyre pagesa. Por, nuk mendoj dhe Lenci nuk ka askush në fakt, nuk ka pse ka këtë frikë, sepse tash dy rrugë janë. O jemi të pak në numër në të opozitës, edhe 96 në s'ka kush e bën, se s'ka, se 96 ta kishte armët në shesh, kishte një popull tërë që nuk u ngrit për politikë, apo u ngrit për lekët e veta në fakt. Kështu që se ne harrojmë të themi disa momente. Kështu që nëse ne jemi shumë pak, mazhoranca dhe të gjithë që mendojnë se mazhoranca të rinë të qetë se nuk kamë 96 dhe 97 në Shqipëri. Kështu që kjo historia dhe këto tymnaja që idhen janë të kota, apo të çdo ndodhë, se janë bërë tre protesta dhe gjatë gjithë kohës kemi kështu film të keqin e të leonë portorikane, ku dunë që janë, asë nuk e shumë venezuelane, që mundin telenovela. Vetëm telenovela dhe kjo është një
ndër komponentët kryesor që dhe roli kryesor që luan media e blerën të vend. Kështu që të qetësohen të gjithë, nuk ka për të ndodhur as 96 as 97. Ne do vazhdojmë të bëjmë betejën tonë si dim ne, në të gjitha frontet e mundshme, në institucione, se nuk po dalim, bëjmë dhe themi nuk njohim parlamentin, nuk njohim këtë, nuk njohim gjykatën, nuk po e themi këtë gjë. Po u drejtohemi vazhdimisht tyre. Unë e kam thënë dhe prapë mund të jem dhe vetmja që të shkoj të rria dhe të gdhijem këtë dera spakut, se dera ty ka shkuar në këtë vend. E të dy atyre prokurorëve spakut t'i jap nga ndonjë letër, se mbase janë shumë zënë ata. Atë që ja çojmë shkrimun, mbase nuk i shohin. Mbase do na duan që t'i jem unë aty t'u hap mëngjes për mëngjes, mirë mëngjes një letër, natën e mirë dhe një letër prapë. T'falë nga shtëpia një letër tjetër. Se dhe kjo histori kështu nuk mund të vazhdojë në papunësi. Janë prokurorë që paguan nga 6 milion lekë ata. Marrin më shumë se prokurorët e antimafias në Itali. Dhe këtu mafia është bërë shteti dhe qytetarët nuk i pyet njerëj. Qytetarja me dhe unë, kupton, dhe jam ai qytetari që nuk kam as makinë luksoze, po dhe një shtëpi që e kisha blerë në Vlorë në 2010 dhe po duan ta verifikojnë ta me kredi, u detyrova ta shisja, kupton? Sa shpallemi gjithë armiqne. Dhe ne nuk flasim për këtë gjë, po merremi në 96, kupton? Unë mendoj që opozita e ka të gjitha mundësitë, opozita e ka edhe frymën, opozita e ka edhe trurin, opozita e ka edhe individët, edhe potencialin, opozita e ka edhe të brezin e ri dhe kandidatit ka të shkëlqyer dhe për zgjedhjet e 14 maj. Ne s'kemi nga ta trafikantët, nga ta të blerët shiturit, ose nga ta që s'del do të babi dhe vëdjalin, nga ta njëre që nuk din të artikulojnë dhe që jam, kam dyshime që din të shkujnë dhe emrin e tyre dhe i kemi dhe deputet parlament. Që që ne jemi gjithë gati dhe vazhdojmë bëjmë të betejmë, me sa mundem edhe të përtej mundësive tona në mënyrën tonë më të mirë që dim. Qofse pastaj kush ka dëshirë të afrohet opozitës të japi mendje se si bëhet opozitarizmi më i mirë, bujrum të vi, të shfrytëzohen gjitha dhe hapësirat publike se është mundësia ti shfrytëzojnë. Por boll më me këto Matilda realisht, domethënë. Çfarë ndodh? Dakor, po çfarë ndodh në datën 3 mars, nëse nuk i jepet të drejta nga gjykata zotit Berisha për të marrë. Po s'është qëllimi vetëm bula. Së qëllimi vetëm bula, do vazhdojmë të protestojmë, datë 5, datë 7, datë 9, datë 11, ne do vazhdojmë të protestojmë. Ka parlament atje, do bëjmë parlamentin tonë me që sa jepet fjale atje, s'lejon komisionin e timore i zëtria për asgjë, as për charteri nuk e lejon ai, as për me goni gëll nuk e lejon ai, as për koncesione nuk lejon ai i zëtria për asgjë nuk lejon ai. Ne do të bëjmë komisionin e timore jashtë. Do vazhdojmë me denoncimet, do vazhdojmë të rregojmë çfarë bëhet pak në ekipin e Tiranës, çfarë bëhet në Tiranë. Do vazhdojmë të themi të gjitha. Ne do vazhdojmë të bëjmë atë që ne duhet të bëjmë, dhe në fakt do ta bëjmë të gjithë ata që kanë një zë. Se kjo historia që bijem dakord që këtu ka korrupsion. Kjo historia bijem dakord se mos e këtu dhe dhunohesh. Kjo historia bijem dakord se të merret prona. Kemi të paktën, nuk e di se sa muaj, që kemi kërkuar hetim për Erion Velin, se ka shkelur ligjin për banesat sociale, që 1-3% që ja vuri vet bizneseve për të marrë metra katror, që t'ja japi njerëzve që i shpronson edhe i lë rrugëve atje, e ka marrë dhe një estimim, ka vajtë nuk e di se sa vjetra mira euro që merë ai, miliona euro, në falë, dhe 5 maj në rrugë, kombinati njerëzit në rrugë. Pas ku që janë njerëzit në rrugë. Të gjithë më kamza, të gjithë që a shpronëson kjo zotria ku i ka ratër meti, ku dionë, la praka që i ka ratër meti këti, gjithë njerëzit janë rrugë. 10 miliona euro, a i merë dhe nuk i din ku janë. Ke taksën e arsimit, 21 milion euro, takse për koshme e jashtë likshme. 21 milion euro a i zotria ka marrë dherim sot nga taksa, dhe shkolla për i bënë në këmë me koncesion e BBB dhe pagun në interesat e kredivene. Si merë biznesmeni kredi për të bërë shkollën e këti. Do të Matilda, këtu është çmenduri. Në qoftë se kjo vazhdojmë dhe merrim akoma me opozitën, kjo është akoma dhe më çmenduri. Por gjithsesi ne do vazhdojmë të bëjmë punën tonë dhe do ja dalim deri në fund. Ne duam një opozitë persistente, duam një opozitë e cila se për fat keq deri tani shehaj, opozita e ka patur forcën e protestës, se ka patur forcën e elektrizimit të qytetarëve shqiptar, po qoftë edhe të simpatizantëve të saj, i kanë shkuar nga pas, por shpesh janë etiketuar opozita si lëndse e kauzave të tyre në rrugë, në mes të rrugës. Shitur, thuaj Matilda, thuaj të shitur. Thuaj, pa problem. Pra mjaftë kauza janë lënë përgjysëm.
Dhe kjo, i farë kuptimi ka zbeur edhe interesin e qytetarve shqiptar. Gjo, opozita ishte e shitur, unë jam gata njërës që e vura dhe vetëm probë 2021-in, dhe kur gjithë më thoshin jo se Luli, se kjo, a jo se Paraja, se Kriminelli, se Operacionaria, se Spaku, gjitha. Dhe prapë së prapi, dhe pse Basha bëri atë që bëri, unë nuk e bëja betejën për Bashën apo për Berishën. Dhe ja ku jemi ata njërës që duan të bëj beteje, duan të jenë opozitar, po jo thjesht opozitar me mazhorancën, opozitar me këtë sistem që është ndërtuar në këtë vend, ku të gjithë po ikin, se unë nuk e bëj çështje emrash. Edhe ky ekip që punon sot për Tiranën nuk e ka çështje emrash. Ne kemi qenë dhe të vazhdojmë të jemi persistent. Ata pastaj që e kanë alibi, jo pse Luli bëri këtë, pse të shkojmë ne te ky, ata ta bëjnë po, prapë do shkojnë në shtëpitë tyre. Prap kilja djathit nga 16 do shkoj 20.000 lekë, prap energjia elektrike do rritet, prap ai u i pishëm do dalin televizion ekspertë që thot u i pishëm pije, do përfundosh në spital, por nuk do vdesësh. Janë këtë vend kemi arritur ne, Matilda. Në këtë vend kemi arritur ne. Prandaj ne do vazhdojmë bëjmë betejën tonë. Dhe them që të gjithë edhe ata që janë sot skeptik, avash avash do binden që kjo është rruga e dur, që ne në asnjë moment nuk kemi ndërmend të tërhiqemi, se na thon të shitur, se na thon të bler, se na thon lloj-lloj të paft, të pazot, të trash, le ta thon. Ne do vazhdojmë e nisur, duke njohur institucionet dhe se janë institucione, ne do vazhdojmë denoncojmë, kallëzojmë, të bëjmë transparencë, të protestojmë, të jemi atje ku ka nevojë, por sigurisht do ndërgjegjësojmë dhe faktorin ndërkombëtar i cili vazhdon të flegjon. Unë e thashë ditë një dhe një emision tjetër, kishim një, kemi një ambasadore amerikane që kur dilë të glikojan për metin tim të dashur kërcis të fotua dhe kemi një muaj me këtë skandali me Gonikë dhe ishë mbëllur goja. Dhe prisa minimalisht që ajo ambasadore dilë të fliste për mua atje dhe në të që sjaron dhe si ka mundësi që kërë ministri vëndit tim, ky lideri suprem që 10 vjetë pagoj lartë e poshë për të bërë lider suprem për 24 ore e sakatuan medjet ndërkombëtare dhe i nxorën fytyrën e vërtetë, në fakt. Ambasadori flet. Gjithsesi, ne do vazhdojmë të bëjmë punën tonë për Shqipërinë. Edhe një koment fundit nga Vangjeli. Po. Nëse u hapën disa tema këtu, po unë po them vetëm njërën, po, për të respektuar minutazhin tuaj. Në fakt ka një ndryshim cilësor në opozit, që është thelbësor. Dhe që, ajo që ju i thad deri dje kauza të lëna për gjysëm, dhe që zonja Sheaj përdori dhe fjallën e bukur Shqipe shiten, ka një të vërtet ngjesë brenda. Faktin që jo opozita si institucion, po drejtues të saj, e kishin vendosur edhe aksionin opozitar në bursë. I kishin vënë çmim. Çmim në para. Në shumë para. Sot, pavarësisht mangësive të pafundme që mund të ketë opozita, pavarësisht faktit që nuk është thjesht, nuk po afron të urrëfej i shqiptarve që është zidhje e problemit, po është edhe ajo vetë një problem për të zidhur, ndryshimi thelbësor ka të bëj me të, që pavarësisht se në Tiranë ka shumë para që mund të blejnë shumë çka, ato janë të pamjaftueshme për të blerë dy drejtuesit e saj, Sali Berisha dhe Ilir Meta. Dhe kjo është një gjë e jashtëzakonshme, dhe kjo është gjithashtu një recet e shëndetshme për shoqërinë shqiptare. Faleminderit shumë që ishit me mua në studio. Faleminderit shumë Sheaj. Faleminderit. Faleminderit edhe ju të nderuar shikues për vëmendjen e treguar. Ishte gjithçka për sonte. Bashkë natën e mirë.